Në rrjetet sociale, sot mund të gjerë gjithçka që kërkon, që nga pazari i përditshëm i shtëpisë, blerja e rrobave, aksesorëve, makinave, drogave, gjetja e vrasësve me pagesë, prostitutave dhe zhigolove e deri tek prishja e magjisë dhe nxjerrja e xhindeve. Sepse magjia sot është përhapur shumë, sidomos tek të rinj që kanë shejtanin në trup. Dhe për këtë ka menduar ky 29 vjeçar nga Shkupi, i cili ka bërë një përzierje interesante mes teologjisë dhe mjekësisë. Pra duke marrë një kohësisht dy tituj, ato të hoxhës dhe të mjekut. Për të ushtruar këtë profesion të ri të hoxh mjekut apo mjek hoxhës, ai ka zgjedhur një emër të veçantë, Rukje, një lloj lutje që lexohet për të larguar xhindet. Dhe me këtë emër ka hapur edhe profilin në Instagram, nga ku po shkon pacientët e dëshpëruar, të cilët kërkojnë shërim tek ky personazh interesant. Nga sa shihet në postimet që bën, personat e dëshpëruar që i drejtohen këtij pseudohoxhe janë të shumtë. Dhe për këtë shërbim të çmuar dhe tepër profesional, ai kërkon 100 euro për një seancë. Për një të këndume më sakt. Për pagesën të ma shpjegosh. Po, 100 euro kam të kushtuar, ta dish. Kjo në fakt është më e pakta, sepse më vonë do të mësojmë edhe çmimet e tjera. Më përpara, le të kuptojmë se si operon pseudohoxha ynë. Po sa ditë 100 euro të kushton rrugja, më kupton? Po. Nëse je në terapi apo diçka tjetër, ajo është plus, atë dush më atë më shërbim. Okej. Mjek hoxha na lë takim në Prishtinë dhe ne nuk kemi si ta humbim një rast të tillë për të hequr xhindet që na kanë pushtuar gjithë trupin. Prandaj, nisemi më një herë. Dhe pasi kemi siguruar banesën ku do të takohemi me shpëtimtarin ton, marrim masat që të dokumentojmë çdo detaj të performancës së tij. Dhe më në fund, ja ku kam bërritur, armiku më i madh i xhindëve, zhdukësi i magjisë, fituesi i të gjitha betejave dhe shpëtimtari i qindra jetëve në të gjithë trevat shqiptare. Po do mora. Nuk e di çka të shaham i për sot. Mjekësore është diçka mjekësore apo është diçka që është me fen që ti prezanton? Mjekësore e medicina islame. Do të them, kjo është medicinë i, do të them, për islam, i fejes, më kupton. Për shembull, kjo punë, kur ti je djalli i shejtanit, kemi mbyllë sytë, kam të këndu Kur'an, rukje. Kime po vetë arako në qysh. Vëtë ti mbyllë sytë, atë nga fillet. Mjafton që të mbyllim sytë dhe mjeshtri ynë të heqë gjithë të koqijat që kanë hyrë në trup. Bashkë me xhindët. Problemi vetëm është se ai ende nuk e di se për çfarë sëmundje e flitet. Po, a nuk është nevojshëm të tregoj si fillim çfarë problemi po, ka fikse? Ne di ta lut të ndihmë kokë. Po, kam të ndihmë kokë gjatë gjithë kohës. Ka probleme, më duket sikur më mbysin në gjumë, nuk mbushon dot me frym. Edhe më ndodh jashtëzakonisht shumë shpesh. Okay. Vazhdojmë, e kuptova. Po kjo është simptomat e, domethënë, çim, kuptova. Hoxhmjeku duket se nuk e ka shumë mendjen se për çfarë flitet. Megjithatë, si një profesionist i pagabueshëm, hidhet më një herë në aksion. Ne shamin investi edhe rivat, po ne po marr për këtë. Ti vetë shumë më thit. Jam i çop. Te ullu billa i se mirë i lanimi, me në shëj po në jash vrajim. Vesh në bindu sitë, nësi ma qëj. Bismillahirrahmanirrahim. A ka mundësi veç shtyrën me nxjerë motër? E, që është shumë mirë. Fatem Allahu ala kulubihim, Yuallimuna an-nasa as-sihr, Yuallimuna an-nasa as-sihr, Yuallimuna an-nasa as-sihr. Yuallimuna an-nasa as-sihr. Që li sirë a i të rakon në isen? Madra. A rakon në isen? Jo. Kur këndoj? Jo. Oke, okay, përshirësi. Pas i bëri scroll në telefon dërsa këndonte, pas i ushtriq dhe mori një sy gjum, fenomeni nga Shkupi nuk arriti të hiqte xhindet me herën e parë. Por aksioni vazhdon. Fil ardi wa mas, ma mua shifa. O, shefi, jam smurën. Lëri videot e Instagramit. Ma hua shifa, ma hua shifa, ja alamin. La kuvata illa billab, ljedhu kull adhab. Nuk po e marrin vesh nëse ka ardhur në Prishtinë të punoj, apo të marrë një sygjum. Ndoshta, është edhe fajim që nuk po reagoj. Dhalimina illa fasa,
ولا يزيد الظالمين إلا خسارة ولا يزيد الظالمين إلا خسارة أقرأ تصور بشكل ليه موضر أيبا شنمو شنمو أقرأ تصور بشكل ليه دشا تبسي بسبون دولة سيشا يا سمو تسبون بسبون قصص نسان Dishka lukti, dishka po të shëngon barku? Jo. Se, ha? Jo. Bismillah. Ja, ta shumë e fort nga gjia. Sa, sa, të kalte në sëmi. Bëdhësi. Të një që edhe pak miletë, sa ga vejë, se të në kujtë. Bismillahirrahmanirrahim. وحفظا من كل شيطان ماردا وحفظا من كل شيطان ماردا أبطو ميرا المن؟ Tamam. Ota është ti probleme vazhdim. Fare, hiq. Asume. Ose e kini shumë dvjetër edhe nuk paracitet. Këto raste duhet ma te i përrukje me grupë. Konoj vetëm me Kur'an. Ne testojmë njeri unë a ka ma gji apo s'ka vetëm me këndim Kur'an. Rukjës. Rrje një hodë shpik, vazhdim. Ka? Ndryshës. Nuk testojmë ne. Magjia pa lejnë e Zotit mundet me improp. Situata duket e pashpres dhe doktor Hoxha duket thuaj se i dorzuar. Por këtu, diçka i ndriçohet. A i lidi këshu me fejnë musliman, pa që e zullarë. E kam pa obligim me dvejtet. Ka rase që kam shedit magjia, në këpëtan. Do shta edhe pa nevoj ma tepër për rrugje dërsa të aktivizohet. Nëse dhe një hajde një apet, më kërgjohën e punë e kam pe. Unë jam për mi intimu njështë, nuk jam unë për mi shka për njështë. Jo, nëse dojni hajtë edhe më të njëni, e kam atë mikrofonin e madhë, vetëm që ajo mund me... A e ka zonë e shumë. Sepse gjindët nuk ikin me zotë ullët. Ju duhet për ti tur fort! A je martu me faqet pejti, jo, shumë? Jo. Ki problem me martesi që shka? Jo. Shemë lidhje me fatin. A, shumë po. A të dokonë të punë? A, shumë herë. Shumë herë, a? Dhe kjo pjesë në pecë Bëhet puna për martezi, shka edhe blokohet, ha? Sa vjet i ki? 23. A, e rej koka. Unë e 29. E ri që nga rrët. A, unë i ri. Pas një pauze njohjeje, pse u do Hoxha nuk humbet shumë ko, dhe i rikthehet me një herë punës. A, po fillet më shohet, si e pa t'emri? I zahur. A, e zahur. A, mënda më lefëtura se më t'emë më mja, po do? Jo, mëse më lefëti, dhe e kam sëllimin që të të shohë që shlagona, po ton. Shifa, هم وجاءوا بسحر عظيم سحروا أينا الناس واسترحبوهم فنسي أيبتو راغوش يا Dhe tani, pak vëmendje, sepse pseudo Hoxha nga një moment në tjetrin bëhet pseudo prift egzorcist, i cili kërkon të largoj djalin nga ky trup i pushtuar. Smeta. A dento? Po. Dhe? Po. Ha? Po. Ta u shqip, po s'ka më shtash. U kam shqip, po di. Shtash. Po, vjetë dhe kokra shumë. Po. Në shkune në gjesh për vete, herë. Edhe ti, ha? Po, kurdo. Me magji, me ushqimje pas kënda. Të me thonë shtash këtë dhivje kohë, ti, ha? Po, edhe parë. Allah, ishka prafë. Po, në shkete i klare që të thonë, po. Dhe pas i mbetet vetëm me shoqëruesin ton, i tregon ati të vërtetën e tmerrshme. Si duhet, kesh gjenë, ha? Shumë. U kesh. Gjinin e ka e krejnet shumë. Gjinin e ka e krejnet shumë. E ka e gjinë krejnet shumë. Me që u gjindi që sa po është faqur, është kaq kreneq, është e nevojshme që seancat e tjera të rukjes të bëhen në shkup. A mundë një marrë ma se qëni? Të mundë marrë. E po që puna magjis nuk mundët mu diktu një njëra. E ka shumë vjetër edhe sotar aqit përsk. Ju pa tjetër të unë i marrë ma se qëni, me shkua atje një 7 dit. Më shkë një apet në Tiranë, kini mu lodhë shumë. E di shangë ofër e kini ma se qëni. Por nuk kam baruar këtu, sepse? Edhe ti ki problem të adish. Ndjerësove shumë, po. Edhe ma te përse unë sa mjë ba. Masu e kena të gjithi problem? Po. Unë e thamë ka problem me rjetin për Kosovo. Pse basi Kosovës nuk ka internet e i?
English. Ça tha ky ça tha? Unë tham ka probleme me jetën në Kosovë. Pse vasi Kosovës nuk ka internet ai? English. Duket se gjindet i ka Holxha. Në mendet në lartë në bashkë një sonë është po për tarifë, dhe të 7 dit. Po, isë dhe 25 minuta, 50 euro, një rukë. 50 euro, ajo një rukë. Pas taj duhet të terapia, në bitë 14 produkte në tajna, që duhet një aporosit në, ato janë kundër maqvisë që kënë me të hangë. Se po është kam tha barë ki këria, tu e po atë. Pa që a jeshtë qitë e pote? Jo, po. A vole? Mashallah. Ja të dorë, mashallah. Po si janë të produkte që janë bimore janë? Bimore janë, po, natyra, me vajra, me mjalta, me sesene. Janë prodhimi i Saudis edhe janë shumë pak prej Maqedonije. Për këtë motën kushtojnë 350 euro. Totali sa është këtu? Mendimi jam 7 ditë mi voru kjo. 7 herë 50 i vjen 350. Po, edhe 350 700 para përsëri. 700 euro bashkë me ato. Po. Pra, rreth 700 euro në kokë për persona me probleme të shëndetit mendor, të cilët ky sharlatan i mashtron duke u hequr si mjek. Kam dojta falenderoj Zotin që kokat e magjia problemi. Kjo është rrugë. Jam i qartë. Mendova se janë fundi sa në depresion. Loko. Po. 100 euro. Po, ka të drejtë me se dita që të ndodhë që duhet mashtron, po. Ne, po ka që kishëm garë përgatidon. Po, që se rrgullon me mashtron. Se ose dita, po. Në të tjerë vete vrejta, po. Bëri më shumë punë se sa e paguam. Prandaj, përpara se të na kërkoj lek të tjera, bëj mirë t'i japim fund. Çse pa themi se e një emër dramë. Izar. Zala. Ngo më shkot tam. Je dakord me shkon Macedonin sa vet më. A e shitua të më në shefi shos i aktore? Çka, më fal, çka? Është për të më treguar pak më shumë se si merrni lek njerëzve, të cilët kanë halle, të cilët kanë sëmundje dhe ju i përdorni duke ju marr lek. Në dijenin time, të lexosh me Kur'an dhe të bësh rukje, në asnjë moment nuk mund t'i marrësh para personit që ke përballë, ndërsa ti ke një çmim të caktuar për çdo gjë që bën. Pse është me çmim të lexosh Kur'an? Tregom ti mu, ata kam obligim unë marr pjesë me çelimin Kosovë. Po njerëzit ju a kanë obligim që eqin ndoshta dorë nga metodat e tyre mjekësore për të pasur një shërim dhe vinë përplasen tek ju me mashtrimet që ju bëni? Mashtrim që kjo është? Ti më kënë kërejt mu, jo në ti. Ti më kënë gënjë. Unë të kam gënjërë ti. Tani ti mendon se unë jam me xhin në këto momente? Jo. Pa isha para 2 minutash, a kisha nevojë për mjekim të rënd? A kisha nevojë për 700 euro mjekim për të ardhur në Maqedoni për të bërë rukje? Si u shërova tani? Kalofsi. A lejon Kurani dhe freja që të marrësh para? Po, lejon. Lejon. Sa e sigurt jeni për këtë? 100%. Kurani, ndoshta ti mund të ke, ti mund të merresh me fe në asnjë lloj qëllimi dhe sidomos në rukje dhe ju ku supozoni që shëroni njerëzit që vuajnë nga sëmundje të ndryshme dhe kanë probleme shëndetësore dhe kanë halle nga më të mëdhajat dhe vinë duke gjetur një fije shpresë për të pasur shërim në asnjë moment. Mos pak, a janë shumë para këto? Pse sa janë? Janë pak për ju. Për Maqedoninë më. Këto para ju duken pak. Ju për çfarë i merrni këto para? Ju këto para i merrni për që supozohet që shëroni njerëzit. Momenti që ju nuk i shëroni sepse gjitha kjo që bëni ju është mashtrim. Kalofsh i mirë. Po, të lutem. Po ditë gjykimit çka keni bëjë. Po ditë gjykimit çka keni bëjë. I pari që do dënoheni jeni ju që merrni para personave për t'i shëruar ato. Për çfarë i morët ato para? 100 euro. Që se unë do kisha një magji akoma më të madhe sa ju, ju atëherë do më merrni akoma më shumë para. Apo jo? I bie që në momentin që ti kërkon akoma më shumë para, nuk ishim për rrugë sepse do vija unë Maqedoni apo jo? Po. Një përgjigje sepse jepi një përgjigje të gjithë personave të cilëve ju i keni marr lek. Keni përfituar nga besimi i tyre, keni përfituar nga ndjenja e mirë që ato kanë pasur kur nuk kanë gjetur asnjë shpresë dhe kanë ardhur tek ju. Por, po ta mësoj unë, një personi që keni 5 vite që merreni me fe, thatë, në Kur'an nuk merret para. Dhe çepri juaj. Dhe në fe i zaur. Ukri. Ukri. Nuk ka qenë me bukë rukje të kjo, apo? Po. Edhe kishë pas diçka problem me një kamerë, diçka një qëzim. Po. A mund të dina arsimin që 10 minutën të jam shumë e shqetësume dhe mund gjenë shumë gjëna që ka ertë në shpje dhe ka pi qëtësuse, por mu qëtësus ka akup që mës bere që i keq i njërëve, nuk është kjo e drejtë. Si dhe qëtësusa dhe nuk i kënduat rukja? Po ishte shumë keq, ishte ishte. Po, edhe pacientët që vinë të kjo janë shumë keq të cilët. Unë e bëna gjitha kjo një pjosh kurthe ndërume dhe kurthet unë nuk i kam shumë. Tani një pyetje kam unë.
është hoç apo nuk është hoç. Dhe ama garanton do... Unë ta garantoj që është student i fejt islame dhe ketë ta garantoj me gjithu, me qka bështi. E kom paracit, rastin polici, të lutem incizimet bisejtën e kam kreti të ashtë incizume. Shumë bukur. Ok. Edhe nesër sihni ball për ball unë e ti me policinë a qeverisme. Të mirë pres, të mirë pres e dashur, mirë arsë. Ja që situata pas ka qenë më e rëndë se e menduam.